Privitesh ata rrezikojnë gjithçka për të mbërritur në Itali. Ata kapërcejnë kontinente dhe oqeane, hipur në një vark për të shkelur tokën e ndërruar, Evropën. Lëndrojnë nga Siria, Tunizia, Bangladeshi, Egjipti, Sudani, Pakistani e vendet të tjera të Afrikës. Në një dekadë, prej janarit të 2014-s deri në dhjetorin e 2023-shit, mbi 1 milion refugjat e mbërritën në Italinë nga deti. Në mendjen e emigrantit, është një situatë tjetër. Unë nuk dua që të shkoj në Itali dhe pastaj të përfundoj në një vend si Shqipëria, që nuk është as në Bashkimin Evropian, ku do të jemi izoluar në një territor të vogël fizikisht, dhe ku me shumë probabilitet mundësia ime për të avancuar në rrugtimin tim drejt Bashkimit Evropian do të jetë akoma më e vështirë. Prandaj shumë emigrant, duke ditur për këtë hap të ndërmarr, do të zgjidhni që ndoshta të mos shkonin edhe në Itali fare. Pas Covidit që kyçi botën, viti që mban rekordin me numrin më të lartë të emigrantëve të palishëm, që zbritën në brigjet e fqinjit për te Adriatikut, ishte në 2023-shin, me 157.652 vetë. Në të njëjtin vit, dy kryeministrat, Giorgia Meloni dhe Edi Rama, hodhën firmën në një dokument shtetëror që çoi në krijimin e një kampi refugjatësh për llogaritë të shtetit italian në tokë shqiptare. Në krye të vitit, ujdia e thurur në fshetësi u godit nga drejtësia italiane. Eksperimenti në Shqipëri dështoi 2 herë. 24 refugjatët bën prapa ktheu. Në vlerësimin tim, kjo marrëveshje është e pazbatueshme. Pra në formën që është kjo marrëveshje, në atë kuadër ligjor që është parashikuar, është e pazbatueshme në praktik, përveç se po themi nëse dy shtetet bien dakord që do shkelin të drejta e njerëzit. Po unë vlerësoj që në çdo rast gjykata ndërkombëtare apo gjykatat evropiane kanë në dispozicion gjithë mekanizmat e nevojshëm ligjor për të mos lejuar që në zemër të Evropës të ketë një shkelje kaq të madhe të drejtave të njerëzit. Formalisht ne kemi në fuqi marrëveshjen, praktikisht nuk e kemi atë. Pra që do të thotë ne kemi një marrëveshje në letër, por gjykata italiane vendosi që kjo marrëveshje është në shkelje të çdo lloji të drejtave të njerëzit. Pra ne praktikisht nuk kemi marrëveshje. E pezulluar mund të themi që nuk mundet të shtrijë efektet pra që kosa vendimet e gjykatave italiane kanë përcaktuar që kemi shkelje të drejtave të njerëzit. Në 7 nëntorin e një viti më parë, Giorgia Meloni me ndihmën e Edi Ramës i prezantoi popullit italian dhe udhëzve të Bashkimit Evropian planin e shpëtimit nga refugjatët. Pak muaj nga zgjedhjet për Parlamentin e ri të Bashkimit Evropian në qershorin e 2024-s dhe nën presionin e premtimit për të shtypur zbarkimin e të huajve të palishëm në brigjet e Italisë, dy kryeministrat u shfaqën në Pallatin Kigji me një kontratë shtetërore. Përveç ekipeve të ngushtë, askush tjetër nuk e dinte që Giorgia Meloni dhe Edi Rama kishin ujdisur marrëveshjen. Shëngjini dhe Gjadri u shkëputën nga territori vogël i Shqipërisë me paratë italianëve. Aty u ndërtuan dy qendra, njëra për pritjen dhe tjetra për strehimin e emigrantëve të palishëm të kapur në det të hapur, atë të Mesdheut. Fati pa dëshiruar është vetëm për burrat. Në një vit, 36.000 prej tyre azilin do ta kërkojnë jo nga Italia, për të cilën ndërmorën udhëtimin me vdekje në krah, por nga Shqipëria. Gjithçka ndodh përtej këtij rrethimi, i përket fqinjit ton. Paratë për transportin e kushtueshëm me anije ushtarake nga ujërat e Mesdheut në ato të Adriatikut, kujdesin shëndetësor, ushqimin, veshmbathjen dhe procedurat për azil dalin nga arka e shtetit italian. Shqipëria bën rojen vetëm në mediset për rreth, në rast të një sjellje kriminale apo përpikjeje për të shpëtuar nga kampi i gjatrit. Lëvdatat erdhën nga kryeministri i Hungarisë Viktor Orban dhe presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Të dy e mirëpritën idenë e Italisë
vend antar i Bashkimit Evropian, që procedurat për riadhesim ose jo, për mbi 30.000 emigrantë të palishëm në vit të bëhen në Shqipërinë jo antare e Klubit Evropian. Opozitat nga të dyja anët e Adriatikut i dolën kundër për faturën e lartë financiare në qindra milion euro dhe për shkeljet të drejtave të njeriut. Kundështisë të tyre ju bashkuan edhe me 10 organizata që mbrojnë të drejtat e refugjatëve. Partia Demokratike e goditi paktin Meloni Rama në gjykatën kushtetuese. Ajo i gjeti marrëveshjen në përputhje me kushtetutën dhe i hapi rrugën kuvendit për ta votuar. Në shkurtin e 2024-s, 77 vota pro. Gjorgja Meloni dhe Edi Rama morën frymëlirisht. Marrëveshja i kaloi të 3 pengesat: kuvendin në Tiranë dhe dhomën e deputetëve e Senatit në Rom, me votat pro të partive përkatëse në pushtet dhe kundër të atyre në opozit. 16 tetori dhe 8 nëntori sollën mysafirët e parë dhe deri më tani të fundit në Shëngjin. Drejtësia italiane i ktheu mbrapsht, derisa Gjykata Evropiane e Drejtësisë të jap verdiktin mbi konceptin vend i sigurt, që u bë shkak që 24 refugjatët të ktheheshin nga erdhët e paralajmëruar edhe nga Partia Demokratike, që kur ajo trokiti në derën e kushtetueses. Ajo që ne kemi parë deri më sot janë eksaktësisht ato pretendime që ne kemi ngritur në gjykatën tonë kushtetuese, dhe ajo që ne kishim parashikuar se do ndodhte, sepse Gjykata Evropiane e Drejtësisë, ashtu si dhe Gjykata e Strasburgut, ka një historik të gjatë të jurisprudencës së tyre dhe kishin gjetur që marrëveshjet të kësaj natyre krijojnë efektivisht shkelje të drejtave të njeriut, sepse kemi të bëjmë me migrant, të cilë gjenden në det të hapur dhe më pas sidhen në një vend të tretë ku ata nuk kanë dhënë konsentin e tyre apo nuk kanë shprehur vullnet për të ardhur në këtë vend të tretë dhe trajtohen njësoj si të ishin të burgosur, pavarësisht se në vendin tonë ata nuk kanë kryer asnjë lloj shkelje. Dhe nuk është hera parë që një gjykatë e gjen shtetin italian në shkelje të drejtave të emigrantëve. Kemi një vendim Gjykatës Evropiane drejtave të njerëzve në vitin 2012, ku ka pasur një marrëveshje të tillë midis shtetit italian dhe shtetit libanez, pikërisht për emigrantë që vinin nga vendet e Afrikës. Dhe kanë qenë 2 emigrantë nga vendet e Egjiptit edhe një shtet tjetër, të cilët e kanë dërguar në Gjykatën Evropiane e Drejtave të Njeriut dhe gjykata ka gjetur shkelje të drejtave të njerëzit. Për më tepër, Gjykata Evropiane e Drejtësisë është shprehur se duke qenë se këta janë emigrantë që vijnë nga vende të pasigurta, që kanë probleme drejtat e njerëzit, kanë probleme demokracisë, kanë probleme me shtetin e së drejtës, nuk duhet të trajtohen me procedurë të përshpejtuara ose në orë ndryshe si procedura e kufirit, por duhet të trajtohen me një procedurë normale që nuk kupton që ata duhet hynë në territorin e shtetit italian, duhet ju garantohen të gjitha të drejtat që i garantohen çdo emigranti apo çdo thuaj tjetër që shkon në një vend të Bashkimit Evropian, dhe në eventualitet nëse qëndron në thel kërkesa e tyre për azil apo për statusin e refugjatit, apo duhet refuzuar dhe më pas ata të kthehen sërish në vendet e tyre sepse vlerësohet që nuk janë në rrezik. Më vjen keq që ne sot mund të themi që sistemi i drejtësisë në momentet e caktuara ka problematika kur bëhet fjalë për vendimarje kundrejt veprimeve të pushtetit ekzekutiv. Pra aq kohë sa ne kemi vendimarje të tilla që janë të cënueshme në kuptimin e besueshmërisë nga publiku, por që vjen edhe si një shuplak vendimeve të gjykatave italiane që kundërshtojnë gjykatën më të lartë, vendimarje gjykatës më të lartë në vendin tonë, mendoj se është një lloj thirrje për ata gjyqtarë të cilët kanë atë pozicion për të vendosur drejtsinë dhe për të mbajtur në nivele demokratike vendin tonë, që të bëjnë punën e tyre dhe të japin ato vendime që në momentet caktuar dhe të jenë një lloj kapje preveshi në thonjza të pushtetit ekzekutiv. Nga përtej oqeanit, në debat u fut dhe Elon Musk, një prej të besuarve të Donald Trump, presidenti të zgjedhur të Amerikës, që si Evropa, çështja e emigracionit të palishëm, është një dhimbje koke e përbashkët, ai shkruajti në platformën e tij X se gjyqtarët italian duhet të largohen. Ndryrja nxiti zemërimin e opozitës dhe reagimin e presidentit italian Sergio Mattarella, por jo të kryeministres Giorgia Meloni, që Elon Musk e quan një mik
dhe një burim të rëndësishëm për atë që do të jetë Amerika në 4 vitet e ardhshme me president Donald Trump. Italia është një vend i madh demokratik dhe di të kujdeset për veten në përputhje me kushtetutën e saj. Çdo kush, veçanërisht nëse, siç është paralajmëruar, do të marrë ndonjë rol të rëndësishëm qeveritar në një vend mik dhe aleat, duhet të respektojë sovranitetin e tij dhe nuk mund të marrë përsipër detyrën për t'i dhënë atij receta. Kjo shkon në vazhdim e mendimit të tij ose ideologjisë të tij që një vend duhet të përgjigjet për të kontrolluar migracionin jo të rregullt në mënyrë që të garantojë më shumë të drejta dhe mundësi për qytetarët e vet dhe sigurisht siguri sociale, siguri fizike për qytetarët e vet, pasi në atë retorikën që është shitur edhe nga Zoti Musk por edhe nga republikanët në SBA, migracioni jo i rregullt, jo vetëm që ka dëmtuar ekonominë e vendit, por në të njëjtën kohë kërcënon ditë për ditë edhe sigurinë sociale, duke mbajtur kosto të panevojshme qytetarët amerikan, por edhe sigurinë fizike, sepse një pjesë e madhe e tyre përfshihet në aktivitete jo të lishme dhe kriminale. Për të vullosur të ardhmen në ujdis, mes dy fqinjeve të mirë kërkohet kohë. Paralelisht me shqyrtimin në gjykatën evropiane të drejtësisë, kryeministre e Italisë Giorgia Meloni, që mendon se politikat për trajtimin e emigracionit i takojnë qeverive dhe jo gjyqtarve, kabineti i saj reklamon sukseset e para, ato të uljes me 65% të refugjatëve të ardhur në tokë italiane nga janari deri në qershorin e këtij viti. Besoj se zonja Meloni arriti të marrë frytet e kësaj marrëveshje. Pati një impakt pozitiv në zgjedhjet e Bashkimit Evropian dhe partia e saj mori atë çfarë kërkonte. Po për këtë gjë kishte nevojë mbështetjen e një shteti të dobët, në kuptimin të dobët për sa i përket respektimit të drejtave dhe demokracisë si vend ynë. Sigurisht ekziston mundësia që Meloni ta përdorë këtë për të thënë që suksesi në rënien e numrit drastikisht do të thoja të klandestinëve që hyjnë në Itali mund të ketë qenë pikërisht për shkak të ndërtimit të kësaj qendre në gjadër, e cila ka shërbyer si një faktor zbrapsës friksues dhe rrjedhimisht kërkimin e rrugëve të tjera alternative për t'u afruar drejt Bashkimit Evropian dhe Evropës. Nuk mendoj se ka sabotime. Padyshim që sabotimet mund të jenë në mendjen e pushtetarëve, në mendjen e qeveritarëve, dhe që duhet gjenë patjetër një arsye për të justifikuar gjithë veprimet e paligjshme apo edhe gjithë ato kosto financiare që ka pasur shteti italian në të vërtetë. Dhe mendoj, nëse zoja Meloni i luan kartat e saj siç duhet, mund ta shes këtë si një sukses të saj dhe një premtim elektoral të mbajtur. Fund fare, do të jetë çështje çfarë do të besojë më shumë populli. Ndima për Itali nuk ishte vetëm një kthim borxhi për shtetin që strohoi me mira shqiptar të dalë nga regjimi komunist, por edhe shpërndarje e mesazhit të udhëheqësit të BE-s se Shqipëria është një vend që mund të jap kontributin e saj për atë që prej vitesh Evropën e Bashkuar e shqetëson, dyndja e emigrantëve të palishëm në dyert e saj. Aja doli. Për sa i përket vendit ton, më vjen keq që në disa takime me përfaqësues të qeverisë apo edhe të shtetit italian, e vetmja gjë që na është thënë është se ja arritëm të hapja negociatave të Bashkimit Evropian. Nëse kjo ka qenë vërtet një nga fitoret e vendit ton, e qeverisë ton, mendoj se nuk mund ta trajtojmë si fitore. Mund ta trajtojmë thjesht si një gjë që nuk do doja kur që ne bëheshim pjesë e Bashkimit Evropian, si ai hambari ku do të depozitohen të gjithë ata që nuk i duan shtetas, që nuk i duan vendet e Bashkimit Evropian. Nëse kjo do të ishte kosteja, unë si qytetar i këtij vendi nuk do ta pranoja këtë gjë. Kështu që nuk mund të themi që ne fituam hapjen e negociatave të Bashkimit Evropian. Kampin e Shëngjinë dhe kampi i Gjadrit, më shumë se sa qendra mikpritje për emigrantët, ngjajnë po themi me burgjet tona, kështu që unë mendoj që ne nuk duhet ofrojmë atë trajtim për ata njerëz fatkeq që largohen nga vendi i tyre, sepse vendet e tyre
mund të jenë në luftë, kanë probleme me demokracinë, me respektimin e drejtave të njerëzit, me shtetin e së drejtës, janë sisteme diktatoriale këtu shumë rrallë. Kur ne kemi shkuar në Europë apo në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ne nuk jemi trajtuar si të burgosur. Askush s'na ka burgosur, na e dhënë na e njohur një sër të drejtash, na dhënë mundësia që të strehohemi, është dhënë mundësia që të arsimohemi, të kemi kujdes shëndetësor, që të punësohen ata që kishin një profesion caktuar apo kishin mundësitë fizike për të punuar e kështu me radhë. Këtë trajtim, po themi, duhet kenë edhe njerëzit që arrijnë në vendin tonë. Kjo gjë ka sjell ujë në mulirin e kryeministrit tonë, do të thoja, pasi e para e ka ndihmuar që të sjell Shqipërinë më në vëmendje si një shtet i cili ka ndihmuar Bashkimin Evropian në një moment kyç, i ka dhënë një zgjidhje të një problematike që kishin. E dyta, mendoj se fiton vetë politikisht për konsum të brendshëm politik në Shqipëri. Dhe së fundmi, mendoj se ka edhe një element praktik të zhvillimit, që është potenciali i një zhvillimi lokal ekonomik të zonës së qadrit, Lezhës, dhe marrëveshjet e ndryshme të biznesit që do të vendosen midis furnitorëve shqiptar, le të themi, edhe atyre që e drejtojnë kampin, pasi ky është një operacion i shtrenjtë. A mund ta fitojë Giorgia Meloni betejën me gjykatën e Bashkimit Evropian për planin e emigrantëve? A do të zhvlerësohet ujdia me Edi Ramën? Do të komungule pare qeverisë Romës për të sjellë të tjerë emigrant në Shqipëri, duke injoruar vendimet e drejtësisë italiane? Janë disa nga titujt që prej ditësh lexohen në faqet e para të gazetave në Itali, Britani e Madhe dhe Gjermani, duke hequr paralele me atë që ndodhi me rastin Ruanda. Logikisht nuk duhet ketë më sjellje të emigrantëve të huaj në vendin tonë. Dy vendimet e gjykatës italiane janë goditje për zonjën Meloni, por nëse dhe zonja Meloni do tregojë që është më kokfort se sistemi i drejtësisë, atëherë është në të drejtën e saj ta bëj, po nga ana tjetër është kosto për qytetarët italian, sepse të vi të ketë shpenzimi aq i madh për të sjellur vetëm 6 emigrantë në vendin tonë dhe më pas si marrësh sërish pasi gjykata vendos që të rikthehen në shtetin italian, nuk e di ç'logjik do jetë më pas, por ajo çfarë unë mendoj është që e para goditja nëpërmjet vendimeve të gjykatës italiane është e para që duhet të jetë në mendjen e zonjës Meloni dhe e dyta është para. Një nismë tërësisht personale, e pa konsultuar dhe pa dakordsuar me faktor apo aktor të tjerë politik, duhet marrën përsipër dhe kostos që do të vinë nga dështimi i kësaj marrëveshje, dështimi i cili është i paralajmëruar, ishte i testuar në Britaninë të Madhe që një format i tillë marrëveshje do dështonte, siç do dështoi dhe ne po shohim pasojat e kësaj marrëveshje. Sigurisht që në rastin e shtetit italian ajo ka pasur dhe kosto të caktuara, sepse ndërtimi i kampeve ka kushtuar disa miliona euro, por kjo nuk është një çështje po themi që na përket ne ose që i përket Shqipërisë, është një çështje që i përket po themi politikës italiane dhe ata do duhet që ta trajtojnë këtë si çështje. Nga gabimet e tjetrit të mësosh pa i bërë edhe vet, por kur i bën të paktën një herë dhe kupton që ke gabuar, mirë është që mos vazhdosh të insistosh në gabimin tënd, sepse nga gabim përkthehet në faj. Të marrëveshje Shqipëria luajti pikërisht këtë rol. Pra, ishte vendi i dënimit të emigrantëve. Dhe pra që kohë sa vendi i dënimit të emigrantëve nuk u pranua, do të thotë që ne lam këtë shenjë tek vendet e Bashkimit Evropian apo edhe tek vendet e emigrantëve që janë nga Afrika apo nga vende tjera. Nuk do doja që ne të ishim në fytyrën e vendeve tjera si vendi që pret emigrantët cilët nuk i pranon Bashkimi Evropian po shkojnë atje për të dënuar në vendin tonë. Mënyra se si u trajtua Shqipëria, mendojmë që është jo e dinitetshme në atë rast. Pra po kërkoj që të shitej imazhi i Shqipërisë te këta emigrant, te këta refugjat, si gogoli që të frikësonte ata për të mos ardhur në Evropë. Ne nuk mund të pranojmë që Shqipëria trajtohet si gogoli që do trem emigrantët dhe refugjatët që mos të vinë në Evropë. Shqipëria është sigurisht një vend evropian, po tenton ose është në një rrugtim të caktuar për të bërë vend antar i Bashkimit Evropian, që ka disa të drejta dhe detyrime në mënyrën se si duhet i trajtojë azil kërkuesit dhe refugjatët, nëse Shqipëria ka mundësi dhe kapacitete,
patjetër që duhet ofroj gatishmërinë e saj për trajtuar disa prej këtyre refugjatëve dhe emigrantëve, për trajtuar ata që shprehin vullnet për të ardhur në vendin tonë dhe jo ata që detyrohen për të ardhur në vendin tonë dhe ne ti trajtojmë në Shqipëri sikur ata janë të burgosur, pavarësisht se ripërsëris ata s'kan kryer asnjë lloj shkelje në vendin tonë. Vijimi do t'i takoj gjykatës së Bashkimit Evropian dhe kjo pritet të ndodhë vitin e ardhshëm. Në skenarin më të keq, atë të zhbërjes së marrëveshjes, çfarë do t'i mbetej vendit tonë? Mund t'i mbetet gjatri ai çfarë është ndërtuar më sot atje, që do doja fort që ajo si strukturë të përdorej për të ata persona të dënuar në vendin tonë, por që janë të dënuar me probleme shëndetësore. Sepse kemi një vendim gjykatës Europian drejt vetë njëu që e kanë gjetur në shkele vendin tonë. Të paktën nëse do ta shoh në perspektivë, do doja që kjo hapësirë që u ndërtua dhe besoj që do jetë me kushte të mira, të përdoret për ata të burgosur të vendit tonë, të cilët janë të sëmurë kronik. Nëse kjo marrëveshje do të dështonte, ajo do të jetë një moment i rëndësishëm vendimarrje për qeverinë shqiptare dhe për të treguar vendosmëri për të mos u përdorur. Nëse unë do të isha në drejtim, nuk do doja që vendi im të dukej si një vend që ti mund të hysh, të dalësh, të bësh çfarë të duash dhe të bësh përshesh, le të themi, dhe pastaj të mbledhësh çfarë ke sjell dhe ato asete të ti qëndronin vendit ton. Dihet që edhe vendi jon ka sfida të shumta me qoftë me migracionin, me aspektet e azil kërkimit, pra do të negocioja fort që asnjë gjë të mos ndryshonte, sepse dështimi nuk ishte në dorën e Shqipërisë fare. Me pakta që mund të kërkonim ishte që ai kamp të mos duket sikur u plaçkit pas mbarimit të këtij misioni.